Po pse mendon Qa po të them ore ty? Se rren, se ti... Xhelozon, a di kur xhelozon? O, s'jam tu xhelozu, po ngele tu fol për mua, oj Auror. Aurora, come on! Fol për diçka tonen, merru me diçka tonen, ba diçka, krye diçka me Londrimin, lene Klodin. E jemja është edhe puna Që avokati jam rus? Po me mu kamerë të vlla, se, se, se kuptoj problemin tënd, mas pari. Si ka problemi more? Që e ki pas prej fillimi, që erdha Aurora, tash ti kështu erdha Aurora, tash ti kështu. Nëse unë i shoh sene prej larg. Me Aurorën, po, am rrjedh me ty, po çka ka të keqe që sheh sene? Çfarë seneve sheh? Ha? Rrini. E vlerësoj Lini. Oj, s'po. Edhe me shpirt. Love you man, thanks. Qysh po thu Eli? Po thom ani rrini. Po rrina, moj me krejt rrina, pse kur pa zote veç diçka. Veç pak, veç pak. Kur tash prapë po do të të përfshij unë ty. Kur ju kem kap Klodi që ky rrin me dikën e s'ka nejt me A neve. valla ju. Kurr një. A tu kapa unë që rrin me Aurorën? Po ti prej si ja ke nis me nejt me Aurorën, ti tash po rrin me Aurorën. Ore, nëse unë ta qes në evidencë. No, no, le të flas. Jo, Se jo, di që Aurora. djeg kur flas unë. Jo, Aurora, E di që që djeg shkojnë shumë darkë ty kur minimum, flas ti nejte unë. tash me neve. Nëse unë ty, Si se kon tu nejt. nëse unë ta qes në evidencë. Po na rrjet me gjithë secilin që na rrjet. Slen, slen, se din që Se menon, unë se menoj që rrin Londrimi me Do me mu. thonë, Kjo rrihet e ma ka- shumë me Aurorën se me neve. Pa beshe që që dredhen muhabetin, A do- tash jo, jo, kishe veç një këta dy rri, Do ne jena me të thonë që ju thonë- rrini bashkë. do me Pa thonë- meno ku po doni ju me O, dalë. jo, veç një sekond. Do me thonë, ti të rrihet ma shumë me Aurorën se me neve. Jo. Se the, m, Aurora mu më rrihet me Aurorën, po sa ke Aurora darkë në minimum nejte me neve. Po s'ka mujt me orë me mu me nejt. O zemër, Po dhe mu po ti më rrjet. shikon ti, ti Veç shikon pak, ti, a veç kishe një zgjedh moment, ma që se një përpara të e me kuptu nejt një me sen. Aurorën a me Tjetër neve. lidhje kam me juve, po be gjithë secilin banor që të e kam lidhje ndryshe ndryshe. Juve që të ju vlerësoj pse më shumë ti, pse po po ndryshon dhe Aurorën e muhabetin? vlerësoj o vlla Hajt se për ta më rrjet si me ti, të. pse ti ke qef me fol veç ti. Pse po ban kishën na po të sulmojmë sepse rrin me Aurorën? Realisht qatë sen ti e ki. Se unë rri me të dhe që më japi naj, e, që kjo më jap mu informacion ose që ma mush menën kundër juve kësi tripave. Po, a, a, më fal, me dhon informa me, të, me thon Aurora t'jep informacione të gabuara, diçka të tillë. Është shumë ndryshe prej me të thon pse po rrin me Aurorën. Unë asnjëherë s'kam thon pse po rrin O, me vlla, Aurorën, po kështu ti që prej fillimit e ki mos pasur u problem. Po, Unë të po. kam thonë që e di tendencën interesin që Aurora ka. Mendimi Çfarë jam. interese Që, kam hajt, sipas teje? Po kupton, more ti interesin e ke te Londrimi. Po çka? Me më shfrytzu, Lidhje me? A me din ti? loj. Qysh Me ka jam të nejt unë këtu? me kushtrimin edhe me Londrimin. Jo me Londrimin jam të nejt kur Londrimi ka kohë dhe vjeton. Unë se kuptoj një... Unë me Londrimin. Po unë e them arsye pse ti e ban, po tash a mundem me Qa, pasur tash? mendimin tem? Okej, po dhe na Mu, o Auror, mu vetë Kur që ti ka ma nërë do thu mendimin tan, nuk do pyetje. me thonë me miratu, Me një nëse s'është tende- ashtu. Se po vërtet Se me s'është qik ashtu. reqet, Po unë reqet, unë pse nuk po di me fol shumë nxehesh. ka dole. Krejt po Mos u nxej. nxehen valla këtu. Okej, mos u nxej. Vele mu Po nxeh jen- ti ja, po jen ja aty- keni si llu, du mu qun Po, konë. këten unë e nxehem kur e mprekin në moral. Jo për gjana pa Po lidhje. folësh pra Okej? ti, a? Unë nxej, nuk Ti bën- vallaja për një fjalë nxehesh, of, ani ti. Mos më kallëzo ti mu, kallëzon për dikon tjetër, për ty. Bravo, bravo. Bash. Për ty e Like mu e this. din I fort love you mirë like cilin this. nxehet Just e keep cilin nuk going like nxehet. this. Bravo. Just keep going like this. I go, qysh mu më ngohet. Jo, qysh që qysh ti ngohet Aurorës që të ka zonë ty qysh me go. Po, bravo, bravo, që e, pat, e pas ke pas që ti m'pak to vlla, që sa arriti kush me bo që s'di sa, që tentun, që erdhe në ti, erdhe halal Qysh më ti vetë e pranove mra me Leonorën që të kanë dikun... Dragu, Jo e, se pranoj. e din shumë mirë Qysh çka se pranoj thash. sa po? Jo. E din shumë Ta mirë na çka sa thash. pak a shumë është edhe është momenti, thash tash, edhe ato e cekum shumë Edhe atë sen e kom thonë e senet- më ti, para s'di sa prana që po, shkoa me lujt gjithë secili vetëm, po nëse vjen Aurora më thot mu një sen, unë nuk foli me fjalë të Aurorës, unë atë Informacionet sen e rimenoj. gabume. Aja, o ardh piti, po çfarë informacioni, çka ndryshova unë me ty për informacion gabum? Qasja. Të kam Çfarë thonë që qasja? dy javë ka ndryshuar, është e vërtetë, edhe Qysh? maj prap. Ti ti mendim. A po ti maje mendimin çfarë dush, nëse ti e merr sulm kur unë e japi mendimin tem. No, no. E, Ajo fal. është diçka tjetër. Kur ndryshon Po është ajo opinioni ju qasja, që tha e, ju qasja kja nuk i nis- referohet Lidhja një ju- mendimi Po që jo ti jep. zemër, se këtu merren senet që i konvenon. Jo, more, Gjithë unë e marr secilit. gjithçka. Qasja nuk i referohet një mendimi. Po Ka da, çfarë- ka po diferencë çfarë shumë të madhe. qasje, o plot? Në gjuhën shqipe me asa di unë, nëse ti din ma shumë Din ti lutem më shumë, mëso. jo, jo, dy dina mjaftueshëm Jo, për ti më din ma kuptu shumë. çfarë po folim. Ti Jo, din ma valla, shumë. çore, Din ma shumë. dy dina ma shumë në fusha caktume. Nashta ti din një fushë, unë një fushë, Jo, po ti din besoj ma që shumë. dytë jena nashta me një nivel dijes, gjë që është për më vlerësu. Kështu që mos ma lujt padishmin ti mu, se ti din mjaftueshëm. Jo. O Ndërkohë jo. ja, të e marrë gjumin. O jo. O O jo, jo. e përshëndes Noenën, ja ha shpirtin. Përshëndesim Noena, Noenën. Noena është qika Jetën, vllau. Donën, Loresen, I din krejt. man. Feriden, Syl, A, Sylën është... e, Kesh ka thonë... Kesh ka thonë...